Mirëmbrëma, përshëndetje, selam aleikum për gjithë juve të dashur shikues të radio televizionit. Iliria, mirë se erdhët edhe sonte në emisionin Ma Shumë Se Llaf. Kam kënaqësi që edhe sonte si çdo të ajt tjetër jemi së bashku për të trajtuar ndonjë temë dhe për të marrë mendimin tuaj lidhur me temën që bashkarisht do ta trajtojmë. Sot do të flasim për një diçka që na prek të gjithëve në përditshmërinë tonë. Do të flasim për një çështje që është e pamundur t'i shmangemi gjatë jetës, për mos me thonë ndoshta edhe gjatë ditës. Ju kam njoftuar në rrjetet e mia sociale për temën që sot do ta trajtojmë, edhe po shpresoj shumë që keni menduar kohë për me telefonu edhe për me qenë pjesë e këtij diskutimi. Do të flasim për konfliktet shoqërore. Çka janë konfliktet shoqërore? Pse njerëzit përfshihen në konflikte shoqërore? A janë zënkat ato që mund të çojnë deri te një konflikt shoqëror, sepse zënkat janë diçka sikur më thonë gjuhën popullore, janë rasadi i konflikteve, janë gjëra të emta që në përditshmërinë tonë na ndodhin, po që fatkeqësisht ndonjëherë rriten derisa të shndrohen me të vërtetë në një konflikt, e që shpeshherë pasojat e konflikteve mund të jenë jashtëzakonisht shumë të mëdha. Konfliktet historikisht kanë qenë prezente në jetën shoqërore të njerëzve. Ka faktorë të ndryshëm që i shtyen njerëzit për të hyrë në probleme, në konflikte, në zënka me njëri tjetrin, por përgjithsisht aspekti emocional ose shpirtëror është njëri prej faktorëve kryesor që njerëzit i shtyn të hyjnë në konflikt me të tjerët. Mandi ndikon edhe çështja e personalitetit, çështja e edukimit në fëmijëri, e disponueshmërisë gjatë ditës, edhe e rrethonave të ndryshme të jetës që ndonjëherë e konsumojnë njeriu, edhe domosdoshmërisht ai ka më tepër predispozit ndoshta për të qenë konfliktuoz ose për të shkaktuar konflikte me të tjerët. Emisioni e dini që është i drejtë për drejtë, ju mund të bëheni pjesë duke telefonuar në 046 22 0022 për të ndarë mendimin tuaj, e pse jo edhe përvoja tuaja me konflikte. Ta keni pas rast ndonjëherë që të arrini deri në atë pikë me mosmarrveshje sa t'i shkëputni tërësisht lidhjet ose raportet me një person ose me një grup shoqëror të caktuar, sepse njeriu nuk kursehet prej konflikteve as me veten e tij, sepse edhe në aspektin shpirtëror në anën tonë të brendshme kemi konflikte me veten, kemi mospajtime me veten, shpeshherë kemi dëshirë të veprojmë diçka, njëra anë na shtyn të bëjmë diçka, ana tjetër na detyron të stopojmë diçka. Do të thonë e kemi edhe një konfrontim brenda vetë qenies tonë. E të mos flasim andej edhe për atë që shfaqet jashtë neve, për qoftë në familje, në shoqëri, në raporte me kolegët e punës, edhe deri tek rrethi e gjërave shoqërore. Me sa duket e kemi një telefonues që po pret për të inkuadruar edhe për të bërë pjesë e diskutimit, e presim e të shohim se cili është mendimi i tij për konfliktet edhe përvoja e tij me konfliktet gjatë jetës së tij. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje juve, selam aleikum. Aleikum selam, kush po na përshëndet? Jemi nga Danimarka. Mirë se erdhët, përshëndetje për juve dhe për gjithë dëgjuesit e shikuesit në Danimark. Faleminderit, ti boll mirë ceke, se njeriu duhet me u bazu në vetë veten, se sa është i fort, për shembull, me ju përball një agresorit, çka do që tjetë ai, a është i afër apo është i lartë, njëri duhet me pas vetëbesim nga vetja, duhet me pas durim nga vetja, keqës gjithmonë duhet me ju ik, mos më ardhë dite ardhja e një kasmimi, ose një rrej, ose një vrasje, një torture, kështu që e mira është me ditë njeri edhe hallën vetit, po edhe sa është i fort për mu përball me tjerë, për shembull me armikun ose me dikonin që të kërcenon ose të provokon në çdo rast, nuk lën rahat, që për shembull i forti gjithmonë qyr ka i ligu, po edhe i ligu mund të më bëjë më i fort për mi qëndru atit fortit. Në atë aspektin më të reme. Fatkeqësisht që tash vëlla jam nuk janë bë veç konfliktet veç me njerëzit që
në një farë mënyre nuk i kemi miq, ose janë si lloj armiku ndoshta për neve. Po konfliktet po janë prezente edhe vetë nëpër familjet tona, në rrethin më të ngushtë, me njerëzit më të dashur, ndoshta me fëmijët ose me prindrit. Çka po mendon që po ndikon me pas që kaq shumë, ndoshta nuk po them agresivitet, po një lloj revolte, një lloj pakënaqësie nëpër familjet tona, sikur po stresohen, po nervozohen, po folin fjalë pa matura, edhe indirekt edhe kjo është një lloj konflikti që po ndodh, se shpesh herë po ka dhe pasuja. Tu është edukata shpirtërore, edukata njerëzimi, çfarë njerëzie kite ndaj dikona që qysh me thonë do m'ja kthy me të keqe. Ai do me ta kthy me të mirë, ti do m'ja kthy me të keqe çdo herë. Për shembull, edhe që ai është i lik ndaj teje, ti je i fortë ndaj atina, mundet çdo rast ka rasje. Tash ku të fundit që po ndodhen për moment, për mendimin tam, është një gjysh me thonë, po flasu një katastrofe madhe, në këtë mas lufte, të vra, si në Gjermania, ku edhe në Kosovë që po ndodhin vrasjet nga moshkit që femnat pi vrasin, to është pak si pa kujdesia e respektit, që me thonë, dignitetit që e ki që me thonë si burr, si mashkull, që me respektu femnoren, duhet me respektue. Fatkeqësisht shoqërinë tonë kemi vrasje të grave, por realisht ajo nuk është veç gru, në shumicën e raste po janë nënat fëmijëve të tyre. Diçka që po të dhem edhe më shumë. Kështu që çka po mendon që po ndikon bre krejt në qëtë farë frustrimi shoqëror që po kena? Vallahin është probleme ndoshta mundet më lidh edhe pak të ekonomia, të xhelozia, të këto tash nuk jam edhe ekspert i fort, po në atë mendimin tam atë që e di me dhonë ndoshta e jepi sa duhet me dhonë për këtë emision e ju, kështu që mi thonë vetit që jam musliman e që jam, qysh me thonë që jam burr, duhet pak me pas edhe qysh me thonë, me tarë pak gjëna, non e fëmi, me pas fëmi, me qatë gru, aja është femën e dikuna, edhe mërzitet, edhe familje e qasoj motre, por edhe fëmit jetima, ku po rritën ata, ku po shkojnë ata fëmi, kështu që është shumë gjëna, shumë është e përpërstrume kjo në këtë fundit që tash pas lutë që po ndodhen të raste në Kosovën tonë të dashur. Inshallah Zoti e përmirëson. Me shpresu që Zoti ka me përmirësu edhe ka me ndryshu këtë gjendje tonën, se me të vërtet është shqetësuese. Po, ka me ndryshu me emër të Allahut, veç njëri duhet pak me pas durim me u vitlisu mas pari nga vetja, nga shpirti i ndërgjesës tonë që e ki, që burë për shembull që je për me dhon pak kraje, me respektu, që edhe ka ardhë, e ka lënë dikonin vetën, e ka lënë dikonin në familje, e ardhë për shembull u martu me ty, e ti tash pjeshtërën dhunën, ose ka shumë ose që aja tratën, ja zonë telefoni që ka quni me stash dikush në i famën tjetër, bashkëshortit tina, të shumë rase muj më ardhë dhe të faksisia, e ndomi se vrasje, se torturë, se kështu që kjo është mendimi jam, edhe inshallah i lusë të gjithë, të dhe vëllezërit e motrat shqiptare anë në bon ku janë, që femnat duhet të respektohen. Që edhe është non, edhe është vajzë, nuse e dikujna, non, gru e dikujna që ka, për shembull, o martu me ty, e ka bo fëmijë, e ku ta tiju, edhe familja saj mërzitët donë e vlasnia, sa ne du të me ikë belas, larg e ma larg. Bekimu në të falenderoj shumë. Mendje qashtë. Edhe për kohën që ndave me telefonu, po edhe për kohën që ndarë me në përcjellë prej Danimarkës, për neve është shumë kënaqësi që kemi shikues cep të globit
Zoti ju nderoft, ju dha shëndet, e mirardhshin në Kosovë. Faleminderit, selam aleikum. Aleikum selam wa rahmatullah. Të dashur shikues, ishte Bekimi prej Danimarkës, e falenderojmë shumë. Fatkeqësisht në shoqërinë tonë nuk janë të pakta rastet që fillon ndoshta me një zënk të vogël, vazhdon me konflikt dhe përfundon me vrasje. Tu shpresu që gjërat të tilla nuk kanë më na ndodh më, po na jemi dëshmitar edhe të vrasjes së fëmijëve prej prindërve. Kemi pas strategji që shumëta në komuna të ndryshme, e shpresojmë që gjërat të tilla të mos ndodhen. Ajo që ka shumë rëndësi të dashur shikues tek këto çështje të konfliktet është që të mos i zmadhojmë gjërat. Gjithçka fillon me imtësina. Mundet më dogë diçka e parëndësishme, por përfundon me një diçka fatale. Prandaj të mësohemi që problemet e vogla, gjërat e vogla, çështjet e imta, të mos bëhemi prej atyre që i zmadhojnë, të mos i shohim me zmadhues problemet, por të mundohemi natyrisht në kushte normale dhe aq sa është e mundur, ti minimizojmë ato. Personalisht mendoj që njeri është i aftë qaq sa me arrit me e menaxhu veten, edhe mundet me kursy veten prej gjërave të pakëndshme, të cilat indirekt ndikojnë me u prish atmosfera në çfarëdo rrethone që është, ose në çfarëdo vendi që është. Ne shohim shpesh herë që ndoshta ndonjëherë në familje ose në rreth shoqëror, në takimet farefisnore, e shohim që është atmosfera në nivelin maksimal. Është disponueshmëria që të kënaq. Ka muhabete që të bojnë me undje mirë, sepse vetë lidhjet farefisnore janë ato që e fuqizojnë njeriu. Në takimet me njerëzit e gjakut ja japin një ndjeshmëri pozitive. Po janë disa lloje të njerëzve që janë të prirur për me qenë konfliktues. Janë njerëz që nuk pajtohen me mendimin ndryshe. Edhe për një moment, ndoshta 10-15 njerëz janë në një ambient të caktuar, del dikush edhe e kundërshton dikën në një çështje të caktuar. Edhe jo vetëm që e kundërshton, por ja hedh poshtë të gjitha ato mendime ose ato opiniona ose atë histori që ai ka dashur me nda me njerëzit e tij të afërm. Dhe automatikisht sikur zbehet ajo ngrohtësia e muhabetit. E kjo zbehje vjen veç pse dikush është i mësuar prej në fëmijërinë e tij të mos e respektojë mendimin ndryshe. Ne e dim që secili njeri në një farforme ka drejt për mendimin e tij. Secili njeri ka drejt me pa botën me sytë e tij, me mendjen e tij. E ka një perceptim për çështje ose për dukuri të ndryshme që e ka kriju prej mendësisë që e ka kriju prej profesionit që e ka marrë, ndoshta e ka të bazume, ndoshta nuk e ka shumë të bazume, ndoshta ja ka qëllu, ndoshta nuk ja ka qëllu, por megjithatë është mendimi i tij edhe mendimi i tjetrit duhet të respektohet. Prandaj njerëzit që kanë tendencë për të hyrë në konflikte, për të shkaktuar konflikte, indirekt për me prish atmosferën në një rreth shoqëror ose në një nej familjare, po edhe të kolegët të punës, janë ata që parimisht nuk dinë me respektu mendimin ndryshe. Jemi mësuar shpesh herë me e pa shembullin me numrin 9 dhe 6. Do më thonë, nëse e shohim prej një anës, na duket numër 6, por nëse e shohim prej një këndi tjetër është numri 9. Realisht kanë të dy personat të drejtë, por mënyra se si e shohin dallon. Prandaj për të gjitha çështjet duhet të kemi parasysh që jo të gjithë njerëzit janë të prirur për konflikte. Të mundohemi që prej fëmijë, kur i kemi, do më thonë të vegjël fëmijët tanë, të mësojmë me respektu mendimin ndryshe. Natyrisht, në shumë raste është e vështirë, por në shumicën rasteve është diçka që mund të arrihet. Sepse këtu është zanafilla e të gjitha ndoshta ose e shumicës së konflikteve shoqërore. Edhe të mos bëhemi prej atyre që e lejojnë veten me u harxhu deri në atë mas, sasi kur themi është mbush kupa, edhe për një çështje të caktuar me shpërthejmë, kemi shpërthim emocional,
i lëndojmë të gjitha ata që i kemi për para vetës, edhe çka po arrijmë me atë punë, përveç që po shkaktojmë konflikt, po prishim disponimin, po i prishim raportet me të tjerët, sepse njeriu kur është i frustruar, njeriu kur është nervoz, natyrisht që nuk ka mundësi me fol fjalë tëmla. Kur je në kulmin e nervozës ose të frustrimit nuk mund t'i thuash fëmijës tënd që dushëm edhe të kam gjan. Po sigurisht kemi ia thënë një fjalë tron që ati kam ju ngulit memorie gjatë gjithë jetës. Prandaj duhet më mundu me e trajnu veten që me e menaxhu shit frustrimin ose zemrimin që na shtyn me thënë fjalë të pahishme të cilat mandej edhe na nxisin ose na çojnë në konflikt me njerëzit e dashur, po edhe me njerëzit që i kemi rreth vetes deri tek kolegët e punës. E të mos bëhemi prej atyre që din me shpërnda energji negative në rreth, por të mundohemi që edhe nëse dikush ka tendencë me hyrë në konflikt, ne të jemi ata që i bashkojmë në pikat që i përshtaten të dy palëve. E presim telefonuesin tjetër të shohim çka mendon për konflikte dhe a ka ndonjëherë pjesë e një konflikti serioz gjatë jetës. Selam aleikum, mirë se erdhe. Alo, përshëndetje. Kush po na përshëndet? Ka shumë dëgjues që po shkruajnë. Dëshiroj me u kysh në emisionin më shumë se llaft, po thot po nuk po kam mundësi me marr lidhjen. Na përshëndet Rahimja, përshëndesim Rahimën edhe na. Alo, përshëndetje. Apo dëgjohemi? Po presim derisa ta kemi telefonuesin. Me sa duket të shkëputur ose kemi problem me linjat, unë po shpresoj që shpejt kemi me pas telefonatën tjetër. Një dëgjues e thot maksimalisht mundohem me ju ik konflikteve, po ndonjëherë është e pamundur sepse shqiptarët janë gjak nxehtë. Po shqiptarët janë gjak nxehtë, po ne shqiptarët, femrat jemi gjak nxehta, kështu që kjo është një metaforë, është një hipotezë, por nuk po besoj që është e qëndrueshme, sepse tek e fundit gjakun gjithë njerëzit e kanë jetë, po varet sa na i ndihmojnë rrethonat e ndryshme të jetës, se na fatkeqësisht kemi pas shumë faktorë të jashtëm që na kanë ndihmuar për me qenë popull pak ma revoltues. E presim telefonatën, selam aleikum. Selam aleikum, apo dëgjohemi? Ale, përshëndetje. Përshëndetje për juve, kush po na telefonon? Jo, ju më keni telefonu. Jeni drejt për drejt në emisionin më shumë se llaf. Urdhëni? Apo dëgjoni ju lutem? Me sa duket dëgjuesja u shkëput nga linja, vetëm dëgjova që tha më shumë se llaf, po, emisioni është më shumë se llaf, është emision që transmetohet secilën të ajte prej orës 20, është emision që ka për qëllim me trajtu tema shoqërore, po në ato tema shoqërore mos me i trajtu ne të vetëm, po në bashkëbisedim me juve. Sepse ne sociologët e kemi mësu gjatë studimeve, po në anën tjetër kjo është diçka që është shumë e thjeshtë për më kuptu që tereni është mbreti. E ju të dashur shikues jeni njerëzit nga tereni. Vetëm kështu mund ta kemi një mostër ose një model të çështjeve nga thelbi. Çka mendon qytetari për një çështje caktuar është shumë e rëndësishme. Sepse ne jemi qytetarët ata që e bëjmë vendin tonë edhe e bëjmë shoqërinë tonë. Jo të flasim gjithmonë në emër të studimeve, në emër të literaturave të ndryshme, në emër të disa rrymave që ndoshta nuk e kanë për qëllim të trajtojnë temat shoqërore me sinqeritetin më të madh të mundshëm, karshi realitetit që shtrihet në terren, në vendin tonë, në shoqërinë tonë, ky emision e ka qatë qëllim. Me fol shlirë, me fol pa dorsa, me i pas mundësi komunikimin me qytetar, me njerëzit tanë, me pas çka mendojnë ata për çështje të ndryshme. E presim telefonatën, selam aleikum. Lumnia na përshëndet edhe thot kërkush nuk ka qef me hi në konflikt, po nuk është qaq e lehtë edhe me ik konfliktit. Se ndonjëherë hiç pa pas gjuhë të marrohet një gjuhë për me debatu
në kuptimin me dikën. Ka dashur me tregu që në raste të caktuara edhe nëse je e përkushtuar maksimalisht me konfliktit, prap ka njerëz që në atë kuptimin edhe nëse nuk ke gojë, nuk ke mundësi me komuniku, prapse e kishe marrë dikon hua, ndoshta edhe ju kishe kundërpërgjigj. Po dashur ka të tilla raste që na imponohet ndonjëherë situata të caktuara që të shprehim një lloj revolte, po megjithatë asgjë të dobishme nuk ka prej diskutimit që është nën afekt. Gjëja më e mirë që ish dasht me e praktiku të gjithë kur jemi të frustruar ose kur jemi përballë ndonjë situate që ka tendencë me na çunë në konflikt, është me u shmang. Me u shmang konfliktit është çështja ose gjëja më e mirë që mund të bëjë njeriu. E kursen veten edhe nuk pendohet për atë gjë. Është një thënie e urtët, për fjalën që se kam thënë, nuk jam penduar kurrë. Po për fjalët që shpesh herë kemi thënë kur kemi qenë zemre, sa herë jemi penduar gjatë jetës? Me 10 herë e mos me thonë me 100 herë. Sepse njeriu kur nxehet, kur revoltohet, kur është në afekt, nuk ka mundësi me i matë fjalët ose me i peshu fjalët e cilat i thotë. Prandaj dëmi është më i madh se dobia. Kështu që të bëhemi prej atyre që e kursejnë veten edhe i kursejnë të tjerët. Kështu nuk do të kemi nevojë as ta përjetojmë ndjenjen e pendimit për atë që e kam thënë ose për atë që e kam bërë. Hyzmete Lezi na përshëndet, e përshëndesim edhe ne Hyzmetën. Apo dëgjohemi? Teknika e kemi në linje. Nuk e kemi. Si do që tjetë përshëndesim edhe ne, është Valbona, dëgjuesja jonë e rregullt që na përshëndet, thotë kam të pamundur me u kyç në emisionin më shumë se llaf. Valbona, të kërkojmë falje, ndoshta për shkak të fluksit të madh ose interesimit të madh për me pas telefonata. Ndoshta tema është e përshtatshme për mu diskutu, është e duhura që e kam zgjedh, po edhe unë po kam shumë dëshirë me pas telefonus, po fatkeqësisht nuk e di ku është problemi që nuk po i mund t'i marrim. Sido që t'jetë të dashur shikues, ne duhet të mundohemi maksimalisht që të japim prej vetës gjën më të mirë të mundshme në raport me njerëzit e afërm, po edhe në raport me vetveten, sepse përmenda në fillim që njeriu edhe me veten e vet ka konflikte, edhe me veten e vet ka mos pajtime të shumta. Edhe vetvetes tonë shpesh herë i gjejmë pika të dobta, të cilat nuk po them ndoshta që i urrejmë, po nuk i duam as pak. Përpiqemi në vazhdimsi gjatë gjithë jetës të ndryshojmë, por nuk arrijmë dot. Ne çka presim prej njerëzve me të cilët ndërveprojmë, prej bashkëshortit ose bashkëshortës, prindërve, po edhe fëmijëve tanë, presim që të na mirë kuptojmë për ato dobësi që i kemi. Po në anën tjetër sa jemi të gatshëm ne të mirë kuptojmë ata me të cilët ndërveprojmë. A jemi në gjendje të arsyetojmë edhe të pranojmë ato të meta që ata i kanë. Apo jemi të prirur që për një çështje të vogël të nisim një debat ose një polemik e cila mandej përfundon me konflikt e deri tek gjërat më negative që mund t'i ketë njeriu. Por duhet ta ruajmë veten edhe t'i ruajmë të tjerët, sepse konflikti nis nga diçka e vogël, por përfundon në diçka të madhe, deri tek konfliktet në mes të shteteve edhe te luftrat që fatkeqësisht kanë pasoja jashtëzakonisht të mëdha. Të mos harrojmë që mungesa e arsyetimit të veprimeve të tjetrit, mungesa e pangopshmërisë me gjëra materiale, dëshira për dominim, janë ata faktorë që ndikojnë tek njeriu ose tek një shoqëri e caktuar për me qenë konfliktuoze. Shpesh jemi mësuar me dëgju që njerëzit thonë e ka veten qef për X personin. E kjo vetë janë qef është me i pëlqy vetvetja dhe me vlerësu veten më shumë se të tjerët. Dhe në momentin kur njeriu e vlerëson veten më shumë se njeriu që e ka përballë, ose njerëzit e rrethit familjar, po edhe shoqërinë e gjerë, atëherë automatikisht nuk ka me qenë i gatshëm me i pranu ata ashtu që janë dhe ka një lloj tendence ose një lloj dëshire për me dominu. Sepse në ndërdijen e tij e ka përcaktuar që është më i mirë se tjetri.
edhe nuk din ndoshta me ja pa mangësit ose të metat që i ka në vetveten e tij. Në raste të tilla këta njerëz në rend të parë kanë probleme me vetveten, sepse një njeri që kënaqet me veten e tij, që ndihet rahat me arritjet e tij gjatë jetës, që nuk është vetë kritik, ai është në fazën ose në një krizë mendore, sepse njeriu që në gjendjen shpirtërore, emocionale dhe mendore, po mendoj është stabil, nuk mundet mos me qenë kritik ndaj vetvetes, sepse pritshmëritë e njeriu duhet me qenë gjithnjë e më të mëdha për veten e tij. Duhet me hulumtu shumë e më shumë, duhet me dëshiru shumë e më shumë. E mira, kanë thënë plesht nuk ka skej. Prandaj një njeri që është ambicioz, një njeri që dëshiron me të vërtet me qenë i mirë, ai është gjithmonë kritik ndaj vetvetes. Dhe në momentin kur është kritik ndaj vetvetes, ai është edhe deri diku i pakënaqur me arritjet e tij. E kur është i pakënaqur me arritjet e tij, automatikisht ai është më modest, sepse i pranon të metat që i ka, të metat që i posedon. A ka njeri pa të meta, jo nuk ka mundësi me qenë askush i pa të meta. Po të metat e njeriut janë të shpërndara. Dikush ka pika të forta më shumë në një çështje të caktuar. Për shembull, ka ndjeshmëri ose inteligjencë emocionale më të madhe, dikush ka inteligjencë praktike më të madhe, dikush është më punëtor dhe është më i lexueshëm. Domethënë njerëzit ndryshojnë. Por nëse të gjithë ishin fokusuar te pikat e tyre të dobta me pranu veten si një qenie që është në zhvillim e sipër, si një qenie që ndryshon, që avansohet, me pas pritshmëri, atëherë ai nuk mundet me ra gjë, se më thonë unë jam versioni më i mirë i vetes. E nëse ti që jetu më dëgju, po mendon që je versioni më i mirë i vetvetes edhe ke arrit në një pikë kur me të vërtetë meriton me i ngrit lart supët, ose që thojnë në gjuhën popullore cepat e krave, atëherë dije që me të vërtetë në një gjendje jo të mirë emocionale, nuk po them që ki nevojë për trajtim, se mandej mund të dikush më keq kuptu, po definitivisht njeriu duhet me reflektu në vazhdimsi. Nëse kemi telefonate, presim telefonatën. Nëse nuk kemi telefonat, atëherë lexojmë një thënie që një dëgjues thot ata që e kanë vetën qef, do më thonë u ndërlidh me ato që thash une, thot e kanë shejt të mendjemadhësisë, sepse vetëm njerëzit që janë mendjemdhej din me mbajt qëndrim edhe me qenë të kënaqur me veten. Kjo fjala me mbajt më bën me kuptu që dëgjuesi është nga peja, se ata kanë domethënë këtë lloj theksi. Nuk po guxoj me thonë që është mendjemadhësi, sepse mendjemadhësia është diçka që veçmas në aspektin fetar, është diçka që nuk ka derë. Si Muhamedi alayhis salam ka thonë, kush e ka mendjemadhësinë në shpirtin e tij, sa një grimcë e atomit nuk ka me e nuhat erën e xhenetit, e ne e lusim Zotin që të na largoj këtë cilësi nga vetët tona nëse veç e kemi, ose nëse e shfaqim ndonjëherë në kohë caktuar. Edhe pse shpesh herë mendjemadhësia të dashur shikues ngatrohet ndonjëherë me krenarinë. Shumë njerëz ka që janë krenar për faktin që janë musliman. E ndonjëherë ndodh me pas një lloj frike mos nga krenaria, po kaloj në mendjemadhësi. Nuk po guxoj me thonë mendjemadhësi, por ajo që kemi shumë njerëz në shoqërinë tonë që mendojnë se me të vërtetë janë njerëz të shkëlqyeshëm, mendoj që është një problem serioz. Qysh mos me hin konfliktot kur ta plasin trunin, edhe nuk e ki qare para agu. E po këtu është të lashja vjollca. Kur ta plasin trunin, mos me reagu. Kemi shumë njerëz rreth vetes. Edhe në rrugë takojmë njerëz që janë të prirur me ta plas trunin. Edhe në semafora takojmë njerëz që ndoshta kanë dëshirë me na e plas trunin. Ndoshta jemi prej njerëzve vetëm botë që në vijat bardha ecin më ngadalë se nusja përpara kur i qit ke 3-4 hapa me ta kom në dorë, me ecë mbrapa prej turpit. Qashtu në herë të lënë përshtypjen që njerëzit e kalojnë rrugën në vijat bardha. Domethënë gjatë gjithë kohës jemi për ngut, po në vijat bardha ecim ngadalë. Ku dalim? Në momentin kur del prej shtëpisë ke njerëz që janë të prirur me ta plas trunin. Po çka duhet me bëna? A duhet me qenë deponi e atyre që dojnë me na i plas trunin, apo duhet na me i caktu disa bariera, edhe një lloj të mbrojtësve që na kursejnë prej plasjes së trunit?
Unë po pajtona shumë me mendimin tënë, po du me thonë që na duhet me i caktu që po thonë këta psikologat modern kufit e vetës. Mos me leju që çdo kush me naj ngacmu trurin ose në gjuhën popullore që ke përmend te me naj plas trurin. Jam në menopauzë thot një gru tjetër. Edhe po kam shumë konflikte me burrin edhe me fëmijët. Nuk po di qysh me ju qas edhe çka me bë. Në fakt, menopauza është një fazë jetës që me të vërtet të gjithë i bën me, po mendoj të gjitha gratë, sepse burrat nuk kanë menopauzë, i bën me pas një ndjeshmëri më të fuqishme, ndoshta një për shkak të ndryshimeve të mëdha hormonale që ndodhin në organizëm, pa dashur me kalu në rolin e doktoreshës. Po që në aspektin psikologjik, po edhe fizik, gratë e ka një ndryshim të madh brenda vetës. Unë të kisha thënë me ndëgju, ka doktoresha që flasin për këtë çështje, ka psikologë që flasin për këtë çështje, por është mirë që të mirëmi me aktivitet fizik gjatë kësaj periudhe. Të mundohemi me kuptu që është faza jetës edhe ka me kalu. Të pim kafe me njerëz të shtëpisë, veç mas me bashkëshortin, sepse nëse kemi probleme me bashkëshortin, do të kemi probleme edhe me fëmijët, do të ketë probleme gjithë familja, prandaj duhet ta kursejmë veten prej këtyre problemeve, këtyre konflikteve që ti kursejmë andej edhe fëmijët, ta kursejmë gjithë familjen. Ti tregojmë atij se çka po ndjejmë, çka po përjetojmë. Pse po na vjen një nervoze pa kontrolluar ndoshta. Po na vjen një dëshirë për me pas konflikt me njeriun që kemi përballë. Qysh nuk po mundemi me qenë në shërbim të familjes ashtu qysh kemi qenë derisa na ka ardhur kjo fazë jetës. Do të thonë të mundohemi t'ju tregojmë atyre që me të vërtetë ne po e kalojmë një fazë të vështirë të jetës. Edhe nuk është kjo ajo që ne po dëshirojmë, ose nuk është ndryshimi i njerëzve të shtëpisë në raport me neve, po është ajo ndjeshmëria që ne po e përjetojmë. Kështu po besoj që kemi arrit me e pas një mirëkuptim prej tyre, edhe në anën tjetër kemi arrit me qenë mirë edhe me vetveten. Sepse pavarësisht të vështirësive që i ndjen në momentin kur i nxjerr ato jashtë, kur reagojnë të tjerët, atëherë problemi ose konflikti vetëm sa vjen e shtohet derisa në një shtëpi në vend të çajit, muhabetit edhe kënaqësisë, të shndrohet në një komunikim komplet formal ose zyrtar që njerëzit pritojnë me e shiku në sy njëri tjetrin. Unë këtë gjë nuk ja kisha uru asnjërit prej juve as vetvetes. Prandaj të bëhemi prej atyre që mundohen me buzëqesh, mundohen me qenë pozitiv. Në momentin kur jeta na vë përpara ndonjë personi ose ndonjë grupi shoqëror që kanë tendenca me pas konflikte ose mosmarrëveshje, të bëhemi prej atyre që i zbusin ato, të përdorim strategji të ndryshme, duke e ndruar temën për të cilën po flasim. Kur i shohim dy njerëz që veç kanë fillu mos me respektu mendimin e njëri tjetrit, mos me u pajtu me një çështje të caktuar dhe po fillojnë me rrit dozën e agresivitetit ose me ndryshu intonacionin e zërit, të bëhemi prej atyre që e ndrojnë temën. Kanë thonë përpara unë fol për lisa, kjo fillon me fol për fshisa. Por në rast të caktuar nuk është bash kur gjë me kalu prej lisave të fshisat, nëse veç dojna me e paksu dëmin e një diçkaje të caktuar. Sepse ndonjëherë mjafton një fjalë pa kujdesshme dikujt që me vjet ndoshta me të mbet në memorje edhe më ja kujtu që atë fjalë që të ka thonë. Se njëri është i prirur gjanat që janë më shumë negative ndoshta me i memorizu më shumë në kujtesë. Diçka që nuk ish dashme me ndodh. Edhe njerëzit duhet me përdor her pas here atë si në kompjuter që është me i pastru ato farfajlat që na bojnë me unë ndje kesh, nuk është diçka e lehtë, po nuk është edhe diçka e pamundur, sepse vetëm kështu kemi me arrit me e rujt vetën, po në anën tjetër edhe me i rujt ata të cilët i kemi përreth vetes. Të dashur shikues, gradualisht erdhëm gati në fund të emisionit Më shumë se llaf. Unë ju kërkoj falje të gjithë atyre që dashtën me u bë pjesë e emisionit edhe nuk patën mundësi me u bë. Po shpresoj shumë që të ejtën tjetër kemi me trajtu një temë që prap na prek direkt si shoqëni, edhe që kemi me reflektu ose kemi me u bë shkak që dikush me ndru një qëndrim të caktuar për një çështje të caktuar. E kësaj here përmes këtij
trajtimit të kësaj teme, por shpresoj shumë që njerëzit kanë me reflektu mbi veprat e veta, mbi mendimet e veta, kanë me reflektu për sjelljet e tyre që i kanë në raportin me të tjerët. Ashtu që kishim dashur të tjerët me u sjell me neve, të sillemi ne me ta. Ashtu që kishim pas dëshirë që të tjerët na respektojnë, të mundohemi të respektojmë edhe ne. Ashtu që kishim pas dëshirë që në momentin kur gabojmë të tjerët më na falë, të bëhemi edhe ne prej atyre që i falin të tjerët. Sepse të dashur shikues vetëm zemrat e mëdha din me fal. E në anën tjetër me u hidhru nuk është mirë as për vetën tonë, po as për njerëzit të cilët i kemi afër vetes. Na ndodh shpesh herë ndoshta që për një fjalë të pakujdesshme të dikujt e kalojmë gjithë natën pa gjumë, për shkak të ndjeshmërisë së madhe që kemi pas. Po e njëjta gjë ndodh edhe tek ne kur i flasim dikujt fjalë ndoshta që nuk është dashur me i thonë edhe e dim që në mënyrë të pavetëdijshme e kemi lënduar palën tjetër. Por ajo që mund të bëjmë është që edhe nëse kemi ndonjë rast që nuk i flasim dikujt ose kemi prish raportet me dikë për shkak të një zënke, për shkak të një konflikti që kemi pas gjatë jetës, është koha ideale sot që me e ndryshu këtë çështje, është koha ideale për me u pajtu me ata që i kemi rreth vetes, është kohë me i fal edhe me i mëshiru, sepse ne gjatë gjithë ditës edhe kur falemi, edhe kur lutemi, edhe në përditshmërinë tonë, edhe në mbrëmje kur bim në gjumë, e kërkojmë faljen e Zotit, e kërkojmë mëshirën e Zotit. Si ka mundësi që ne të kërkojmë mëshirë prej Zotit, në anën tjetër të mos shfaqim shenja mëshire për njerëzit që na rrethojnë. Fundja, njeriu është qenie shoqërore që nuk mund të jetojë vetëm. Ademi a.s. në xhenet ka qenë edhe prap nuk ka mujt me jetu vetëm, edhe përkundër gjithë atyre mirësive që e kanë rrethuar në xhenet. Po Zoti ka kriju Havën që ta ketë dikë të dashur me cilin e ndan kohën. E përderisa nuk mund të jetojmë vetëm, përderisa na duhet gjithçysh grupi shoqëror me cilin do të ndërveprojmë, do të komunikojmë, do të ndajmë gëzimet edhe hidhrimet bashkarisht, atëherë ata njerëz janë me të vërtetë begati për neve. T'i ruajmë emocionet e tyre, t'i ruajmë raportet me ta, t'i arsyetojmë veprimet e tyre, të kalojmë kohë së bashku, sepse siç ka thënë Hasan el Basriu, o njeriti me të vërtetë jetë disa ditë. Kur kalon një ditë, kalon edhe një pjesë e jotja. Prandaj për çdo ditës prej jetës tonë na shkëputën momente. Kemi ma pak momente. Edhe dita ditës i afrohemi largimit ton nga kjo botë. Prandaj të bëhemi nga ata që përcjellin energji pozitive, të bëhemi nga ata që e menaxhojnë veten, edhe nuk hynë në konflikt me të tjerët, të bëhemi prej atyre që kur të tjerët kanë tendencë me hynë konflikt me neve, të zbutim ato konflikte, domethënë të hedhim bariera. Nëse na sfidon jeta me qenë prezent në ndonjë konflikt të dikujt, të bëhemi prej atyre që i minimizon ato, i pajton njerëzit me njëri tjetrin, thjesht të bëhemi njerëz që urdhrojnë për të mirë edhe ndalojnë nga e keqja. Të dashur shikues, për mua ishte shumë kënaqësi që edhe sonte si çdo të ai tjetër u takuam bashkë në emisionin Më shumë se llaf, po shpresoj shumë që do të takohemi sërish të njëjtën tjetër prej orës 20. Zoti ju rujt, ju posta manet. Selam aleikum ve rahmetullahi ve berekatuhu.